Takimi i rallës në zbatim të projektit aktivizimi i mekanizmave të pjesëmarrjes së grave në procesin vendimmarrës nëpërmjet formalizimit të grupeve lokale për zhvillim është mbajtur në njësinë administrative Kamet. Projekti mbështetet nga Lëviz Albania. Shoqata Gruaja Vizioni Ndryshimit organizoi një takim me gratë dhe vajzat e kësaj njësi administrative ku diskutuan probleme që shqetësojnë këtë zonë. Bëri me dije Hedër Aceni, moderatorja e takimit. Shoqata Gruaja Vizioni Ndryshimit ka për qëllim që përveç se kanë me të lëndshat e tjera të mbledhin gratë dhe tiftojnë për të gjetur problematika që ato bashkë kanë, por çastje nuk është se i shprehin publikisht, i shprehin me njëra tjetrën, por kur nuk është se i bëjnë të hapura në mënyrë që pastaj mund të gjejnë edhe një zgjidhje bashkarisht dhe jo vetëm veç e veç. Pra kjo është ngritja grupeve lokale të këtyre grave që të bëhen bashkë edhe të mund të krijojnë edhe një kulturë reagimi në fund të fundit për të ngritur zërin. U ngritën disa problematike, ndryshe nga shumshat e tjera, këtu ka ngoxha prej tyre, por bashkarisht, duke edhe nga organizata jonë, duke i treguar edhe mënyrën se si të mund të krijojnë këtë kulturën e reagimit, se si mund të ngrenë zërin, edhe në bazë të takimeve tjera që do vijojnë fill pas kësaj, shpresojmë që të mund të bëhet diçka. Interes ka plot. Bilat shumë disa prej tyre shpresojnë që këto ishin pak edhe më të shpeshta edhe nga organizata tjera që të mund të krijojnë edhe një indicie pak më të madhe herë të tjera. Këto takime në kuadër të këtij projekti kanë si qëllim ngritjen e problematikave të cilat gratë nuk kanë mundësinë ku t'i shprehin, si shqetësime, si dhe ka si qëllim krijimin e një kulture reagimi për të ngritur zërin dhe për të mos qëndruar në heshtje.